Por kush ishte dallimi? Dallimi ishte shumë rrënjësor. Nëse mosha mesatare e leadershipit të protestave të Zotit Luzim Basha ishte 40 vjeç, nëse kemi parasysh këtu Luzim Bashën vetë apo Mnyra Kryemadhe apo të tjerë që merrnin pjesë, mosha mesatare e protestës së Shtëpisë së Lirisë dhe rithëmbëlimit ishte mbi 60 vjeç. Pra, çfarë po ndodh tek opozita? Tek opozita nuk po ndodh ajo që ishte pritur, që kemi një rotacion edhe një ndryshim establishmenti me lider të ri, po kemi një fim brapa dhe 30 vitesh, pra me ato presidentë të cilët kanë nisur fatkesish tranzicionin shqiptar dhe si Alban, kanë po marrë. çfarë mund të bësh tjetër në një proteste? Kështu janë bërë gjithmonë përballë Ja, kryeministrisë. nuk e kam parë akoma. Së dyti, ajo që vazhdon të ndodhë në Shqipëri, që ndoshta dhe gazetarët dhe tjerë nuk e rifleksojnë, në Shqipëri ne kemi protesta me natyrë politike, pra që forcat politike bëjnë protesta. Në Europë, për herë të fundit që janë bërë protesta të tilla, ka qenë viti 1990. Kur protestat organizohen mishfill nga forca politike, pa jo në fushatë elektorale, se në fushatë elektorale është normali që të bëhet takime, numri dhe pjesëmarrja e njerëzve nuk tregon asnjë gjë, sepse një opozit nuk është se duhet varet nga numrat e një pjesëmarrës në protest për të treguar se do të fitojë zgjedhjet. Një opozit do të ketë një identitet, një opozit do të ketë kauza. Kush ishin Po, kauzat që ndoshta kishte është një proteste të tjera? motivim, një energji që u jep njerëzve.